Maloku, shoferi i prokurorit. Bashkëpunëtori i policisë Klevi Salla, që zbardhej vrasin e dy vëllezërve tek tregu i makinave në Durrës, ka folur për policinë duke hapur edhe dosje të tjera të krimeve të rënda që deri tani ishin pa autor në 4 qarqe të vendit. Bëhet fjalë për disa vrasje me pagesë. Operacioni Forca e Ligjit heq syze dhe sekuestron 1.2 milion litra naftë në Durrës në pronësitë e Lulzim Berishës dhe Nkelejta Shoshit, pavarësisht se ishte hequr licenca. Lulzim Berisha ka vijuar përmes kërcënimeve dhe shantazhit. Për kryetaren e LSI-s, reforma zgjedhore po zvarritet nga mazhoranca dhe ambasadori amerikan ka kërkuar shumicës ta miratojë sa më shpejt. Pas mbledhjes me alatët në Selim Blu, kryedemokrati shmangu komente. Sot në datën 5 maj, kryeministri Rama, presidenti Meta dhe kryeparlamentari Ruçi kanë kryer bashkë komazhe tek varresat e dëshmorëve, ndërsa Basha ka kujtuar dëshmorët i veçuar nga pjesa tjetër e politikës. Qyteti Shiaku do të ndërtohet në masë 90%. Sot nisi shëmbja 30 pallateve, ndërsa aksioni u inspektua nga kryeministri Edi Rama. Një vëzhgimi Report Televizion nxjerr në pas se lumi i Tiranës është i mbushur nga pirgje me plera që përfundojnë në det. Panorama është mjaft e trisht dhe një këmbana larg. Të gjithë personat që kanë një ide për të hapur një biznes të ri nga sot kanë mundësi që fal nismës më të re, shteti mbështet me 500.000 lekë të rinj vetëm duke aplikuar paragjësisë kombëtare të punësimit dhe aftësive. Në Itali, prodhuesit e filmit po punojnë për rihapjen e kinemas në natyrë, duke synuar të rikthehen para ekranit të madh në përputhje me protokollet e emergjencës shëndetësore. I shef në mënyrë të zëruar gjitha materialet e përgatitura, duke nisur me një lajm të informacionit të minutave të fundit, pra aty ku Ariol Halila, 29 vjeç nga Durrësi, është arrestuar nga policia si bashkëpunëtor i atentatit ndaj prokurorit Arjan Doja, i cili ndodhi në nëntor të vitit të kaluar, ndërsa mbeti i vrarë shoferi i tij Andi Maloku. Në komunikim të drejtë për drejtë kam gazetarin Merin Maçi, i cili do të na përcjell informacionet e minutave të fundit. Merin. Po besim në kuadër të operacionit të koduar Shkodreti, një tjetër person është vënë në pranga si bashkëpunëtor kryesor i atentatorëve që zhvilluan atë atentat mafioz në datë 11/2019 ndaj prokurorit të Durrësit Arjan Doj, shtetasit Aleksandër Lao, ose siç njihet të ndryshe si Lanti Muarremi apo Menovkën Rumi, dhe ku mbeti i vrarë shoferi i prokurorit Andi Maloku. Bëhet fjalë për Ariol Halila, një person i cili dyshohet të jetë një bashkëpunëtor kryesor për largimin nga vendi i ngjarjes të autorëve. Ky person, me atë çfarë ka arritur të mësojë Report Televizion nga operacioni, mendohet të jetë personi i cili është shoqëruar me personin e arrestuar dhe që prej muajsh ndodhet në qelit e Bullut 313 si personi kryesor i cili dyshohet të ketë kryer të atentat. Bëhet fjalë për Redian Rajen. Ariol Halila, me atë çka ka mësuar Report TV, mendohet të ketë shoqëruar autorin e dyshuar si përpara dhe pas ngjarjes. Roli i tij kryesor ka qenë pikërisht në momentin kur autori i dyshuar Redian Raja ka braktisur automjetin e tij tip Benz në zonën e Shkafanës në Durrës, ku u gjetën edhe 2 kalashnikovë dhe maska, të cilat më pas provuan të ishte ai personi i cili të ketë marrë pjesë në atentatin ndaj prokurorit. Pikërisht në këtë moment është futur në skenë edhe Ariol Halila, i arrestuar ditën e sotme me vendim të GKKO dhe kërkesë të spakt dhe të ekzekutuar nga policia. Ai mendohet që të ketë larguar nga momenti i braktisjes automjetit tip Benz në fshatin Shkafan të Durrësit nga autorët e dyshuar e më pas në drejtim të paditur. Pikërisht për këtë arsye, nga provat e dokumentuara, policia ka bërë të mundur ekzekutimin e këtij urdhër vendimit të lëshuar nga GKKO dhe kërkesë të SPAK, i cili çoi në prangat e policisë Ariol Halila, i cili mendohet të jetë ndër bashkëpunëtorët kryesor që ndihmuan autorët e dyshuar të asaj ngjarje të regjistruar më 1 nëntor të 2019. Personi vetëm i cili është pas hekurave për atentatin ndaj prokurorit Arjan Doja, ku mbeti i vrarë shoferi i tij, është Redian Raja. Ka informacione Merin nëse Raja gjatë të dëshmive që mund të ketë dhënë më herët e ka përmendur ose ka hedhur dyshime se Ariol Halila mund të ishte bashkëpunëtor i këtij krimi të rënd?
Duhet thënë që nga momenti i arrestimit të Redian Rajës përpara grupit e hetimor, ai ka qenë tepër i rezervuar në deklaratat e dhëna apo në versionin sa i takon ngjarjes, ku ka mohuar fillimisht përfshirë në ngjarje. Ai nuk mendohet të ketë dhënë detaje sa i takon personave që kanë ndihmuar për kryerjen e atij atentati mafios të regjistruar në zonën pranë zonës së Shkozetit më 1 nëntor, por ajo çfarë ka ndihmuar grupin hetimor kanë qenë pikërisht indicjet apo informacionet e marrë operative se personi i arrestuar me vendim të GKK, pra Ariol Halilaj, ka qenë personi i cili ka luajtur rolin e personit të transportuesit të autorëve të dyshuar fill pas braktisjes së mjetit me të cilin mendohet të jetë kryer atentati mafios, ku fatkeqësisht mbeti i vrarë dhe shoferi i prokurorit të Durrësit Arjan Doja, Andi Maloku. Mirë, faleminderit. Ky ishte informacioni i minutave të fundit, të cilin keni mundësi ta gjeni të detajuar edhe duke klikuar në çdo kohë në adresën tonë shqiptaria.com, ndërsa është vënë nga pra Ariol Halila, i cili dyshohet të jetë personi që ka larguar nga vendi i ngjarjes atentatorët e atentatit që ndodhen ndaj prokurorit Arjan Doja më 1 nëntor të 2019-s, ndërsa mbeti i vrarë shoferi i tij Andi Maloku. Bashkëpunëtori i prokurorisë Klebi Salla, që zbardhi vrasjen e 2 vëllezërve nga tregu i makinave në Durrës, ka folur në lidhje me policinë për këtë çështje, duke hapur edhe dosje të tjera të krimeve të rënda që deri tani ishin të pasbardhura në 4 qarqe të vendit. Mes tyre bëhet fjalë për 3 vrasje me pagesë në Elbasan. Grupi i qitësve që akuzohen për 2 atentate në Durrës me 4 viktima është duke u verifikuar me intësi për disa ngjarje kriminale të ndodhura në Fier, Tiranë, Durrës dhe Elbasan. Dëshmia bashkëpunëtorit të prokurorisë Klebi Salla tashmë i ka hapur pista të reja oficerëve të policisë dhe prokurorisë, pasi prej një jave kanë hapur disa ngjarje të pasbardhura në 4 qarqe. Duke u bazuar edhe në rrëfimin e 22 vjeçarit, është kuptuar se grupi ku alla bënte pjesë së bashku me të arrestuarin tjetër Altin Doci ishin pjesë e një skuadre qitësish me pagesë, kur her pas here kryenin dhe grabitje. Altin Doci është një personazh i skeduar për vjedhje dhe është duke u verifikuar edhe për një tentativë grabitje në Fier, ku një nga autorët mbeti i vrarë nga policia, ndërsa një tjetër i plagosur. Në kuadër të këtyre verifikimeve gjatë këtyre ditëve janë shoqëruar në polici disa persona nga Tirana, Durrësi, Elbasani, por edhe nga Vlora. Por ajo që është më rëndësishme është fakti se policia e shtetit në bashkëpunim edhe me prokurorinë e Durrësit po verifikojnë me imtësi dosjet hetimore të disa atentateve të pasbardhura në zonën e Elbasanit. Bëhet fjalë për 3 atentate ku dyshohet se kanë lidhje me përplasjet mes grupeve kriminale. Pas këtyre vrasjeve dyshohet se qëndron hije një grupi kriminal tepër të sofistikuar që vepron në këtë zonë dhe që njihet ndryshe si grupi i Sakatit. Dyshohet se antarët e këtij grupi kriminal qëndrojnë pas 3 atentateve mafioze në Peqin, por edhe armatimit të rënd që u gjend në ambientet e karburantit në pronësitë e biznesmenit Ilir Beko në Papër. Të dhënat e grumbulluara nga policia kriminale ngren dyshime se një grup djemsh që veprojnë në zonën e Peqinit janë të dyshuar si autor të 4 ngjarjeve shumë të rënda të ndodhura në këtë zonë të vogël. Grupi që vepron në këtë zonë dhe që shpesh aktivizon qitësa me pagesë njihet si grupi i Sakatit. Operacioni Forca e Ligjit heq syze dhe i sekuestron 1.2 milion litra naftë një magazin doganore në Durrës në pronësitë të Lulzim Berishës dhe Enkelejda Shoshit. Sipas OFL-s, ky subjekt kishte një licencë të hequr, por Lul Berisha ka vijuar më tej me shantazhe dhe kërcënime. Këto që shihni në pamje janë momentet kur operacioni Forca e Ligjit ka sekuestruar 1.2 milion litra naftë dhe një magazin doganore në pronësi të Lulzim Berishës dhe Enver Shoshit. Këtij subjekti më datë 13 shkurt 2019, me vendimin numër 85, i ishte revokuar licenca nga autoritetet kompetente shtetërore për ushtrimin e veprimtarisë të furnizimit me karburant për konsum të anijeve në porte. Pavarësisht revokimit të licencës, subjekti ka vazhduar të ushtrojë në mënyrë të paligjshme aktivitetin e tregtimit të naftës për peshkimin, duke përdorur shantazhin ndaj konkurrencës dhe duke tentuar të krijojë një monopol kërcënues për operatorët e industrisë së peshkimit. Operacioni Forca e Ligjit thekson se pasi ka ndjekur fillin e këtij organizimi kriminal, ka kryer operacionin e sekuestros dhe po vijon në bashkëpunim me strukturat e specializuara të hetimit financiar, hetimin intensiv për zbulimin dhe dokumentimin e të gjithë veprimtarisë kriminale në këtë furrë dhe lidhjen me persona të tjerë publik e privat. Report Televizion ka siguruar dokumentin e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë që mban datën 13 shkurt 2020, që i heq licencën e furnizimit të anijeve të peshkimit
në portin e Durrësit Lulzim Berishës, por pavarësisht kësaj, ai ka vazhduar punën përmes kërcënimeve, thot operacioni Forca e Ligjit që e sekuestroi naftën. Vendimi është marrë 9 ditë pasi operacioni Forca e Ligjit në shkurt i dërgoi formularin për justifikimin e pasurisë Lul Berishës, ku ju sekuestrua dhe një automjet i blinduar. Në këto momente të flasim për të tjera informacione të rëndësishme duke u ndalur pikërisht tek dënimi i orest sotës me 240 orë punë të detyrueshme dënuar nga gjykata e Elbasanit. Fillimisht ai është dënuar me 4 muaj burg për drejtim të makinës pa patentë dhe mosbindje ndaj urdhrit të policisë, por ky dënim u konvertua në orë pune të detyruar në Bashkinë e Tiranës. Oresota u arrestua në Elbasan në vitin 2017 ku në makinën e tij u gjetën një shumë prej 863.000 eurosh dhe 2 patenta të lundrimit të ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Hetimet për origjinën e shumës prej 863.000 eurosh vazhdojnë, ndërsa avokati i sotës ka pretenduar se parat do të dërgoheshin tek kompania e Çelikut Kurum si garanci për një sasi të madhe hekuri. Gjykata e Pogradecit ka lënë në burg 19 vjeçarin i cili ka dhunuar një efektiv policie disa ditë më parë, i cili u prishi festën 3 të rinjve. Nëna e tij ka deklaruar se i biri është i pafajshëm dhe pjesa ku po festonin nuk është lokal, por pjesë e banesës. Gjykata e Pogradecit ka lënë në arrest me burg 18 vjeçarin Firdeus Berberi, i cili akuzohet për kundërshtim të forcave të policisë, ndërsa ka liruar 2 shokët e tij. Në përfundim të seancës ka patur momente tensioni përpara gjykatës, pasi nëna kërkonte të takonte të birin. Mirja bere të lukë të tona, do të arrajnë ne tash. O provokusë. Ata u arrestuan mbrëmjen e 2 majit pasi policia konstatoi të hapur lokalin ku 3 të rinj po festonin, ndërsa u sekuestrua edhe një armë ftohtë thik. Por familjarët ka një tjetër pretendim. Nëna e Firdeus Berberit tha për mediat se ambienti nuk është lokal, por pjesë e banesës. Më ka rënë në shtëpi, më kanë marrë djalin pa të drejtë, ka qenë brenda në shtëpi duke festuar. Kemi qenë 3 veta, ka thirrur policia, njëri ka qenë civil. Ajo nuk është lokal, është shtëpi, ajo është shtëpi. Edhe mund të vinë ta verifikoni që tash, ajo është shtëpi. Me lot në sy, nëna e 18 vjeçarit shpreh se djali i saj është dhunuar nga një oficer policie, ndërsa Thika thotë se është përdorur për prerjen e tortës së ditëlindjes. Ka ardhur ai pari ka goditur djalin, ky civili ka goditur djalin. Jemi treqë, ai ka goditur dhe djali ke parasysh moment kur ti godet godas. Ndërkohë dhe djali ka shenja pse vetëm ai ka një pjesë të goditur. I lutem nga shteti të zgjidhë sepse po mbahen njerëzit pa të drejtë. Pa të drejtë të vinë të lojnë në shtëpi, të vinë të lojnë në shtëpi. Ka treqë zvarr. Firdeus Berberi akuzohet për veprën penale e kundërshtim me dhunë i punonjësit të policisë së rendit publik, ndërsa gjykata ka vlerësuar të ligjshëm arrestimin e tij. Qyteti i Shijakut do të ndërtohet në 90% të tij si pasojë e dëmtimit të 26 nëntorit, tërmet i fuqishëm që tronditi vendin, ndërsa 30 pallate kanë nisur ditën e sotme të shembën inspektimin e bërje dhe kryeministri Edi Rama. 5 muaj nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit, në qytetin e Shijakut ka nisur procesi i shëmbjes të 18 nga 30 pallatet e klasifikuara si të pabanueshme, këtu në zonën e Luginës. Pamje të paharrueshme dhe që do të dokumentojnë rënjën e një qyteti dhe ngritje në një tjetri, janë këto që ofron me dron Report Televizion nga Shijaku. E trisht në dukje teksa një qyteti përshkruar në vargje këngësh, i shkundur nga themelet në 26 nëntor 2019, sot po sheshohet së bashku me kujtimet e shumë banorëve të këtyre rrugicave, lagjeve e pallateve, por përmes një procesi të ri, ai do të shfaqet krejt ndryshe. Kryeministri Edi Rama, i shoqëruar nga ministri i rindërtimit Arben Ahmetaj dhe kryebashkiaku Elton Arbana, mbriti në Shijak sapo makinerit nisën procesin për të inspektuar edhe vimësinë e tij. Report Televizion ishte i pranishëm gjatë këtij procesi e sjell pamjet kur banorët nuk kanë bërë rezistencë për operacionin, duke boshatisur shtëpitë dhe marrë sendet e fundit, ndërsa janë zhvendosur në banesa të tjera duke përfituar bonusin e qiras. Pjesa më e madhe e këtyre banorëve kanë më shumë se 30 vjet që banojnë në zonën e Luginës. Le të ndjekim përjetimet që ato kanë lidhur me këtë proces. Kemi shumë që jetojmë këtu. Si ndjeni tani që do t'ju prishet banesa? Keq na vjen, drejt me thënë. Shumë keq na vjen. Po, s'kemi çfarë të bëjmë, këto janë kushtet edhe ato. Do të prishet, është për të gjithë, nuk është vetëm për ne. 33 vjet, 34 vjet. Çfarë ndjesi është për ju? S'ka si gjë, marroj punën, si gjë. Janë të prishë kanë marrë filmoj gjitha. Mobilet janë filmoj sot.
Ne ke pallati kena 30 vjet që kena qenë shumë rehat, me thonë drejt, e kalu mirë, me komshite, me gjitha, por kur atërmet e kemi pat mërë të papam. Kryetari Arbana thot se nga shembja 18 banesave janë prekur 451 familje, por që kanë përfituar bonusin e qiras. Kjo është lagja më e prekur në qytetin e Shiakut, e cila quhet lagja Logina. Kemi një plan të detyruar vendor që është miratuar. Është një nga vend zhvillimet që do të bëhen rishtas nga e para. Kanë bërë 2900 aplikime në platformën online Shtëpia ime, e cila është mbyllur me datë 28 shkurt, dhe janë rreth 2900 familje që do të përfitojnë nga granti i rindërtimit. Vetëm këtu në lagjën Logina kemi 451 familje që i nënshtrohen procesit të demolimit. Të gjithë familjet që e kanë shtëpinë e tyre nivelin e dëmit DS4, pra që janë shpallur të pabanueshme, automatikisht kanë marrë bonusin e qiras nga Bashkia e Shiakut. Në proces shembje janë 3 shkolla dhe 1 kopësht. Në prezantimin e planit të rindërtimit në 7 mars u parashikua ndërtimi i 90% të qytetit. Në total në Shiak nga tërmeti 26 nëntori 2019 janë dëmtuar 10.600 banesa, 2.900 prej të cilave do të rindërtohen nga e para. Vëzhgimi i kamerës së Report Televizion ka zbuluar një bombë ekologjike në shtratin e Lumit, Tirana, në këmbën e urës që lidh kryeqytetin me Rinasin. Një ditë më parë, ministri i Brendshëm Sandor Leshe paralajmëroi nisjen e një operacioni, por sot apeli vjen që ndërhyrja të jetë sa më parë para se këto mbetje të përfundojnë në Adriatik. Dihet që me ndryshimet e fundit ligjore dhe organizative, Ministria e Brendshme ka marrë përgjegjësi edhe për inspektimin e territorit dhe të mjedisit. Në këtë kuadër kemi dalë sot për të parë se si duket gjendja në terren. E si paraqitet situata në lumejt e vendit, Report Televizion ka kryer një vëzhgim në rrjedhën e lumit të Tiranës. Çarçafi i bardhë në këtë pemë është alarm se si natyra na kërkon të reagojmë një moment më parë. Pa çka se rrjedha e lumit në pamje të parë duket e pastër, si përfaqja përreth saj është e rëndë. Pjesë automjetesh, mbetje plastike, bidona plastik, qese, të cilat natyra kërkon vite dhe dekada t'i ricikloj, ndodhen të shpërndara gjithandej. Në një aks që konsiderohet kombëtar në këmbët e urës mbi lumin Tirana, që lidh kryeqytetin me aeroportin ndërkombëtar, fshihet bomba ekologjike. Pemë të thara nga mbetjet, trungje të rrëzuara mbështjell me tonelata plastik, janë pamjet që kërkojnë një reagim. Në përshkrimin e rrjedhës së këtij lumi nuk mungojnë as bagëtit që kullosin në ato pak barë të mbetur pa mbuluar nga mbeturinat. Por çfarë parashikon kodi penal, neni 203 për ndotjen? Ndotja e ujrave të deteve, lumenjve, liçeneve apo burimeve të rrjetit grumbullues e shpërndarës të ujrave me lëndë toksike, radioaktive apo substanca të tjera që prishin ekuilibrin ekologjik, dënohet me burgim nga 1 deri në 5 vjet. Por kjo vepër, ku ka shkaktuar pasoja të rënda për jetën dhe shëndetin e njerëzve, dënohet me burgim nga 5 deri në 10 vjet, thuhet në kod, por parashikimet janë vetëm në letër, pasi në realitet është ndryshe. Nuk ka asnjë të ndërshkuar për bombën ekologjike që dora e njeriut ka shkaktuar në kryeqytet, pak metra larg zyrave të atyre që nuk duhet të kishin lejuar që krimet mjedisore të agravonin deri në këtë pikë. Puna për 220 inspektorët e IKMT, Inspektoratit Kombëtar të Mjedisit dhe Territorit, është e madhe. Që këto mbetje mos përfundojnë në plazh përpara se sa të hapet sezoni turistik apo përpara se sa ne të heqim karantinën, apeli i Report Televizion për gjithë institucionet është të ndërhyjmë për të hequr një orë më parë këtë bombë ekologjike në lumin e Tiranës. Një lum i cili derdhet në ishëm. Por në pamje ne ju sjellim mbetje të cilat kanë kaluar katën e parë, katën e 2 dhe 3 të pemëve. Kanë tharë pemë dhe përpara se sa thajnë jetë, duhet t'i heqim. Mjaft institucione janë përgjegjëse për këtë situatë, po ashtu dhe shoqëria, secili nga ne mund të bëjë atë që mundet, të hedhë plerat në vendin e duhur. Por teksa këto plera janë hedhur më herët, ne duhet të tregojmë vigjilencë për t'i hequr sot. Por Report Televizion nga lumi i Tiranës, Arsen Rusta.
Dalemi tek informacionet nga politika. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi pas përfundimit të mbledhjes së Lulzim Bashës me aleatët ka deklaruar se reforma zgjedhore është një mungesë e vullnetit të mazhorancës dhe se është ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim që ka kërkuar përshpejtimin e procesit dhe jo e kundërta siç u raportua nga Partia Socialiste, ndërsa kreu i Partisë Demokratike, i zoti i shtëpisë në këtë rast, i kurseu komentet. Këshilli politik për reformën zgjedhore nuk do të zhvillojë më asnjë mbledhje, kështu njoftoi kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi, e cila u shfaq krah aleatëve 2 muaj pas tërheqjes nga aksioni opozitar gjatë periudhës së pandemisë. Këshilli politik nuk mblidhet tani, sepse këshilli politik e ka mbaruar funksionin e tij, sepse ana e opozitës ka çuar 5 propozime dhe po pret reagimin e parlamentit pra të komisionit. Dhe nesër mblidhet komisioni, ju ndihmoft, dhe nesër mblidhet komisioni që do të njihet me 5 propozime të opozitës. Pra ne si opozit ju kemi çuar 5 drafte të propozuara për të cilat në njërin nga këto drafte ne jemi dakord që duhet bjerë dakord shumica. Por si e komenton ajo bisedën mes Damian Gjiknurit dhe ambasadores së SBA në Tiranë Yuri Kim për realizimin në kohë të reformës zgjedhore? Jam e bindur që ambasadorja do t'i ketë kërkuar zotit Damianit që të lëvizë shpejt me reformën zgjedhore, sepse ngërçi kryesor i mos zbatimit të mos miratimit reformës ka qenë nga pala e mazhorancës dhe Partisë Socialiste, sepse ne si opozit kemi mbaruar me propozimet tona. Në fokus të takimit ishte krijimi një strategjie dhe agjende pune për veprimtarinë e opozitës jashtë parlamentit për kapërcimin e situatës nga Covid-19, por edhe për rimëkëmbjen e ekonomisë. Edhe pse jetojnë në të njëjtën çati dhe kanë ndarë karantinën së bashku prej më shumë se 60 ditësh, presidenti i Republikës dhe kryetaria e LSI-s mbajnë qëndrime të ndryshme për koronavirusin. Pas përfundimit të mbledhjes së bashkës me aleatët, Monika Kryemadhi u deklaroi gazetarëve të afrohen, ndërsa tha se burrat janë frikacak, ndërsa largim gazetarësh për të ruajtur sigurinë kërkoi presidenti i Republikës tek festimet e 5 majit. Pavarësisht se janë burrë e grua dhe jetojnë në një shtëpi, presidenti Ilir Meta dhe kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi ndajnë qëndrime ekstreme mbi koronavirusin. Një gjë e tillë u konstatua edhe sot në daljet publike të tyre, teksa gazetarët po prisin një prononcim para ditën e sotme nga kreu i shtetit, pas omazheve për ditën e dëshmorëve të Atë-dheut, Ilir Meta u kërkoi që të mbajnë distancë. Por Monika Kryemadhi, që më parë ka cilësuar si një konspiracion koronavirusin, doli nga selia e PD-s pas mbledhjes me aleatët, shumë e shpenguar. Njëri nga gazetarët i kujtoi që presidenti kërkoi mbajtjen e distancës, por Kryemadhi u shpreh se burrat janë më frikacak se gratë. Në përgjithësi meshkujt janë më frikacak se gratë, sepse kjo vjen si rezultat edhe Zoti ja ka dhënë gruas për të qenë nën. Unë edhe gjithmonë edhe kur bëj 5 minuta e ka nëntë e mbar dhe e rrit në barë, kështu që mos u shqetësoni. Edhe çështja e virusit, kjo është një nga arsyet që i frikson më shumë burrat. Kryetari i Partisë Demokristane Nart Ndoka gjatë një lidhje të drejtë për drejtë me Report Televizion ka deklaruar se do të ishte një dramë kombëtare nëse edhe këtë radhë Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar do t'i humbnin zgjedhjet. Rotacioni politik është i pashmangshëm, në zgjedhjet e kaluara Rama humbi, por volli zgjedhjet. Rëndësia e votës së lirë është mjaft e rëndësishme. Do të jetë një dramë kombëtare nëse nuk ndodh. Kjo qeveri është në kufi të pamundësisë për të qeverisur sot dhe jo më të jetë një shpresë për të ardhmen. Opozita duhet të ofrojë platformën e saj politike se do të ndihmojë dhe mbështesë qytetarët, ka deklaruar kreu i Partisë Demokristane Nart Ndoka, i cili përmëtej tha se nuk është koha për protesta qore, duke dalë kundër disa propozimeve që kanë bërë figura historike të Partisë Demokratike. Pandemia globale Covid-19 ka ndryshuar edhe sjelljen brenda politikës, ku ditën e sotme në homazhet për 5 maj ishin shumë pranë kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, presidenti i Republikës Ilir Meta dhe kryeparlamentari Gramoz Ruçi, por kameramanët dhe fotografët nuk mundën të kapnin një shtrëngim duarsh. Lulzim Basha i kujtoi vetëm dëshmorët e Atë-dheut. I bashkon 5 maj çdo vit, por Covid-19 i detyron të qëndrojnë larg njëri tjetrit. Presidenti Ilir Meta, kryeparlamentari Gramoz Ruçi dhe kryeministri Edi Rama, të heshture në distancë, kryen homazhet në varrezat e dëshmorëve. Rutinën e mesazheve në këtë ditë nuk e prishi kreu i shtetit.
Shkoi ai drejt gazetarëve për të thënë se kjo ditë duhet të shërbej për të qenë vigjilent, që liria dhe pavarësia të mos cënohen. Liria dhe pavarësia kanë ardhur përmes një lufte të shenjtë, e cila duhet të mbrohet, vetëm kaq, po liria dhe pavarësia duhet të mbrohen çdo ditë, sepse ato në kohët e reja cënohen në forma edhe të reja. Për kryetarin e kuvendit nuk ka virtyt më të lartë për një shoqëri se sa nderimi për dëshmorët. Në mesazhin e tij shprehu dhe krenarin për kontributin që dha në kuvendin e Shqipërisë për përmirësimin e ligjit për statusin e dëshmorit të atdheut, për të respektuar në këtë mënyrë dhe nderuar më shumë dëshmorët, familjet dhe organizatat e tyre. Kryeministri Rama respektin e tij për ditën e dëshmorëve e shprehu nëpërmjet një videoje të shpërndar në rrjetet sociale. Ndërsa kryedemokrati vazhdoi ritualin e tij të përvitshëm, duke shkuar I pari në varrezat e dëshmorëve. Ai vendosi kurora me lule në monumentin Nën Shqipëri, si dhe u përkul me nderim përpara heroit të demokracisë, Azem Hajdari. Mesazhe e kuror me lule u dërguan edhe nga kryebashkiaku I Tiranës, Erion Veliaj. Ndërsa familjarët e dëshmorëve u detyruan të prisnin ceremoninë e personaliteteve. Unë kam xhaxhain tim që ka dhënë jetën edhe jashtë trojeve shqiptare. Edhe është vrarë në Malinezi edhe pret ke varrezat e dëshmorëve të këtu në Tiranë. Kë do të nderoni? Po dëshmorët të punatin. Në Saskorë. Për shkak të situatës nga Covid-19, këtë 5 maj nuk u zhvillua ceremoni si çdo vit dhe nuk u zhvilluan as vizita në familjet e dëshmorëve. Kur të gjithëve na prek optimizmi për numrin e vogël të rasteve të Covid-19, pandemia globale na tregon se nuk ka ikur akoma dhe kjo konfirmuar nga 17 të infektuar që janë raportuar gjatë ditës së sotme nga Ministria e Shëndetësisë. Nga 820 të prekur që nga fillimi I pandemisë, 70% e tyre janë shëruar në vendin tonë. Shqipëria është ende larg gjetjes së kurave për të infektuarit me Covid-19. Ndonse në Itali terapia plazmatike me antitrupa nga pacientët e shëruar po rezulton e suksesshme, drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik, Albana Fico, tha se kjo terapi është ende në faza eksperimentale. Komuniteti mjekësor është në dilema të jashtëzakonshme. Përdorimi I çdo lloji metode ose gjetje janë në faza eksperimentale. Do të doj kohë që në fakt të gjithë këto njohuri ose të gjitha eksperiencat e përfituara të vendosen në platforma të aplikueshme. Është dyshisuar numri I rasteve të reja me Covid-19 në 24 orët të fundit, ku nga 270 testime të kryera kanë rezultuar pozitiv 17 raste, ndërto 9 I përkasin Tiranës, 5 Krujës dhe 3 Kamzës, ku bëhet fjalë për një vatër familjare. Nga rastet e reja, 11 të prekur janë kontakte të rasteve të mëparshme pozitiv me Covid-19, ndërsa për 6 të prekur po vijon hetimi epidemiologjik në terren. Burime për Report Televizion bën me dije se për 5 rastet në Kruj bëhet fjalë për punonjës fasonerie dhe persona kontakti, ku një është në Fushkruj dhe 4 në Kruj. Që nga fillimi I epidemisë deri më sot janë konfirmuar pozitiv me Covid-19 820 qytetarë, por 70% e tyre e kanë fituar betejën me koronavirus. Rritje ka shënuar dhe numrin shtrimeve në 2 spitalet Covid, ku ndodhen aktualisht 38 pacient, 5 më shumë se dita e hënë, nga të cilët 8 janë në terapi intensive. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apeloi për qytetarët që të vazhdojnë të respektojnë distancimin fizik dhe të mbajnë higjienën personale, po ashtu bizneset e hapura të respektojnë me rigorozitet protokollet e sigurisë. Ndalemi tek informacionet nga ekonomia, ku pandemia Covid-19 ka prekur në mënyrë të ndjeshme shitjet dhe blerjet e apartamenteve. Agjentët imobiliar thonë se transaksionet në këtë periudhë kanë qenë zero, ndërkohë çmimet e tyre, pavarësisht kërkesës së ulët, kanë mbetur në të njëjtin nivel. Edhe pse është një nga kategoritë e bizneseve që kanë qëndruar hapur me vendim qeverie edhe në kohë pandemie, tregu imobiliar ka pësuar një goditje të ndjeshëm nga Covid-19. Sipas agjentëve imobiliar, shitje gjatë kësaj periudhe kanë qenë zero, pasi nuk kanë pasur këtë ndërmjetësojnë. Në këtë mënyrë, transaksionet e blerjeve dhe shitjeve të pasurive të paluajtshme
në këta 2 muaj karantinë janë reduktuar. Është pak hedhimshme, por kemi qenë zero me aktivitet. Ka qenë shumë e pamundur sepse dhe në një kërkesë që mund të ishte për shoqërim në përprana, ne nuk mundeshim sepse dhe vetë ishim të kujdesshëm, por dhe palët shitse kishin siklet që të pranonin shoqërimin në ambientet e tyre pasi ruheshin nga infektimi. Por pavarësisht kësaj situate të shkaktuar, agenti imobiliar Redian Bregu thotë se çmimet kanë mbetur në të njëjtin nivel që ishin edhe më parë, pavarësisht se në një gjendje të tillë duhet të uleshin. Shqipëria ka qenë tregu i çuditërave. Në një kohë kur ekonomia nuk është shumë në ritme të mira dhe pozitive, çmimet janë goxha të kripura për klientët. Mund të them që në agjencitë imobiliare çmimi minimal është 250 euro, mund të gjesh dhe 200 euro, por minimali është 250 euro. Për një apartament 1+1. Zonat më të kërkuara ngelet komuna e Parisit, pasi ka një urbanizim të mirë. Zonë tjetër është popra për rrugë e Kosovarëve që është shumë e kërkuar, është bloku. Zona për banim ngelen fresk, kastir, që janë dhe çmimet më ekonomike. Po ashtu, Bregu thotë se në këtë kohë pandemie të shumta kanë qenë edhe rastet kur klientët kanë vendosur të prishin kontratat me qiradhënësin për shkak të mungesës së të ardhurave. Ai shton se me fillimin e aktivitetit normal, fillimisht do të mundohen të rikontaktojnë kërkesat që kanë pasur aktive, si dhe do të negociojnë me personat shitës. Të gjithë personat që janë të papunë dhe kanë mundësi të ofrojnë një ide biznesi do të shpërblehen nga shteti me 500.000 lekë për ta vënë në zbatim. Mjafton të aplikojnë tek Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive për të nështruar trajnimit dhe testimit edhe më pas do të mund të përfitojnë vlerën monetare nëse shpallen fitues. Çdo person që është i papunë dhe është i regjistruar si punë kërkues pranë zyrave të punës dhe që ka një ide biznesi, do të mund të përfitojë 500.000 lekë nga shteti në formën e subvencionit për t'i dhënë jetë kësaj ideje, me qëllim nxitjen e vetpunësimit për të gjithë të papunët. Ministria e Financave ka hartuar një program 1 vjeçar që do të zbatohet dhe administrohet nga Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive në mënyrë që të mbështesë bizneset e reja deri në masën 500.000 lekë. Një punë kërkues do të mund të përfitojë vetëm një herë nga ky program, ndërkohë do të përfitojnë ata persona që plotësojnë këto kritere. Duhet të jesh punë kërkues i papunë i regjistruar në strukturën vendore të punësimit. Duhet të kesh një ide biznesi, e cila përmban përshkrimin e idesë së biznesit, rëndësinë, burimet e nevojshme për realizimin e tij, si dhe vlerësimin e gjendjes së mjediseve ku do të zhvillohet biznesi. Ndërkohë, Agjencia Kombëtare do të ndjekë të gjitha hapat e këtij programi dhe pas hapjes së thirrjes për aplikime, të gjithë punëkërkuesit do të kenë afat 30 ditë për të aplikuar, duke paraqitur këto dokumenta: projekti idenë e detajuar të biznesit, vetë deklarimin mbi plotësimin e kushteve të programit, deklarat për të autorizuar strukturën përkatëse të punësimit, të kërkojë apo të gjenerojë dokumentat online të nevojshme për verifikimin e përputhshmërisë, vërtetim që personi nuk ka detyrime tatimore dhe kopje e dokumentit identifikues. Më pas, aplikuesi do të fillojë trajnimin dhe pas 3 javësh do t'i nënshtrohet provimit. Do të jetë agjencia që më pas do shfall fituesit, të cilët do të kenë 5 ditë afat për të regjistruar biznesin e tyre pranë QKB-s. Nga ana tjetër, të gjithë ata që shkelin kontratën për përfitimin e grantit dhe zbatimin e programit janë të detyruar të kthejnë 100% mbështetjen financiare të përfituar deri në atë moment. Këshilli i Lartë Gjyqësor nuk mund të japë një përgjigje presidentit të Republikës së Shqipërisë Ilir Meta në lidhje me ligjshmërinë e mandatit të Ardian Dvoranit pa u konsultuar më parë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian. Mbledhja online që u mbaj ditën e sotme nuk prodhoi asnjë vendim, ndërsa Dvorani vijon të jetë ende përballë Ilir Metës. Këshilli i Lartë Gjyqësor ka vendosur gjatë mbledhjes së sotme të shtyrë shqyrtimin e kërkesës së presidentit Ilir Meta për largimin nga detyrat e kryetarit të Këshillit të Emërimeve në drejtësi Ardian Dvorani, një herësh antar i Gjykatës së Lartë. Sot KLG ka shqyrtuar versionin e Dvoranit për pretendimet e presidentit Ilir Meta dhe disa propozime të antarëve të Këshillit. Këshilli ka vendosur shtyrjen e shqyrtimit të kërkesës së Metës me qëllim që të njohë Dvoranin me vendimet e relacionet përkatëse të Këshillit për hapjen e vendeve vakante në Gjykatën e Lartë, si dhe me korrespondencën e institucionit të KLG-s me presidentin e Republikës.
për dekretimin e antarëve të rinj në të. Gjithashtu kolegjiet do të marrë një opinion për këtë çështje edhe nga misionet partnere që asistojnë Këshillin, që janë përfaqësuesit e Euraliusit dhe Obdat. Deri më sot në radhat e ndërkombëtarëve për këtë çështje është shprehur vetëm ambasadori amerikane në Tiranë Yuri Kim, duke mbështetur pavarësinë e gjyqësorit. Presidenti Ilir Meta pretendon se Ardian Dvoranit i ka mbaruar mandati dhe se qëndron në detyrë në kundërshtim me ligjin. Këshilli i karrierës në KLG ka përgatitur një relacion, ku ka konkluduar se Dvorani ligjërisht qëndron në detyrë deri kur të zvendësohet. Me të tjera zhvillime të rëndësishme nga aktualitetin, a njeh tani një blok informacione shkurt. Gjykata e Tiranës la në burg 29 vjeçarin Jani Aruçi, i cili 3 ditë më parë grabiti banesën e ish vjerit të tij në Zallher. Në qeli mbetën edhe 2 bashkëpunëtorët e tij, vëllezërit Ndriçim dhe Durim Bami. 3 autorët për të kryer grabitjen u prezantuan si policë dhe në nënkërcënimin e një kallashnikovi lidhën pronarin e banesës, Bashkim Zeja e familjarët e tij dhe vodhën 40.000 lekë. Egli Hazizolli dhe Mikel Jan Baca nga qyteti Elbasanit janë arrestuar nga policia në Angli, pasi u kapën me 14 kg kokainë dhe 300.000 pound. Ata dyshohet se janë pjesë e një grupi në Elbasan që drejtohet nga Klodian Çopja, po i arrestuar, që trafikon dhe shet kokainë në disa qytete të Mbretërisë së Bashkuar. Kryebashkiaku Erion Velia i dorëzoi çelësat e shtëpisë së re familjes Lajmi në Pez Helmës, banesa e të cilëve u dëmtuan nga tërmeti 26 nëntorit. Në fjalën e tij, Velia u shpreh se ndërtimi 870 banesave të dëmtuara është vetëm çështje kohe. Presidenti Ilir Meta është takuar me ambasadorin e Italisë, u vlerësoi rolin e Italisë si një partner strategjik, ndërsa shprehur bindjen se të dy vendet do të thellojnë edhe më shumë bashkëpunimin për t'ia dalë me pandeminë Covid-19. Prefekti i Gjirokastrës Astrid Alia e mblodhi task force-ën që do të monitorojë situatën, tashmë që ka nisur puna në shumë sektorë të ekonomisë. Në task force-ën që do të funksionojë deri në përfundim të pandemisë Covid-19, bëjnë pjesë të gjitha institucionet të cilat sipas prefektit do të kenë në fokus gjithçka, por mbi të gjitha subjektet në risk, siç janë fasonerit. Kryetari i Bashkisë Sarandës Ardian Gurma në një lidhje për Report Televizion tha se vija bregdetare e qytetit të Sarandës do të jetë plazh publik pa pagesë, dhe do të aplikohen për herë të parë paketa turistike 20% më lirë. Situata nga koronavirusi ka ndikuar negativisht në sektorin e turizmit, ndryshe nga një vit më parë ku sezoni turistik ishte çelur dhe operatorët turistik ishin gati për të pritur turistët. Këtë vit jemi ende duke diskutuar për rregullat që duhen respektuar për sigurinë në plazhe. Saranda, e cila është renditur e dyta në botë për vitin 2020 nga TripAdvisor si destinacioni turistik për të vizituar, këtë vit do duhet ta çelë me vonesë sezonin turistik. Kryetari i Bashkisë së Sarandës Ardian Gurma në një lidhje Skype për Report Televizion tha se gjithë vija bregdetare e Sarandës do të jetë plazh publik pa pagesë. Krahasimisht me gjitha vitet e tjera, këtë vit në Sarandë vija bregdetare tradicionale e qytetit do të jetë free e lirë pa pagesë për pushtuesit. Ndërkohë, lidhur me strategjitë për të thithur sa më shumë turist, Gurma shprehet se ka bërë thirrje të gjitha hotelerive që të vendosin paketa turistike 20% më të lira, si edhe janë marrë një sërmasash për pastërti në plazhe. Në të gjitha hotelet kryesore të Bashkisë së Sarandës, paketa do të jetë 20% më lirë krahasimisht me vitet e tjera. Lidhur me respektimin e rregullores së vendosur nga Ministria e Turizmit, Gurma tha se për shkak të territoreve të plazheve të Sarandës, jo në çdo rast do punohet njësoj për masat. Problemi është që Bashkia e Sarandës, ndryshe nga të gjitha bashkitë e tjera turistike, ka një vit të limituar bregdetare, kështu që normalisht do të ketë një vit të limituar stacionesh plazhi. Shtuar kjo gjithmonë në kushtet normale, shtuar këtu situatën jo të zakonshme, patjetër që do të kemi më tepër shtrëngim dhe më tepër problematik për sa i përket administrimit të zonës së plazhit nga operatorët që do të kontraktojnë stacionet turistike, stacionet e plazhit, sepse duke qenë një brez i ngushtë ose një vit bregdetare e limituar dhe në kushtet e reja që situata që kemi përballë na dikton, patjetër që do të kemi edhe kushte të reja dhe situata të reja për sa i përket qasjes karshi atyre që do të kemi pranë në stacionet e plazhit. Në plazhin e Dërmiut ndoshta funksionoi, ndërsa në plazhin e Ksamilit për vetë gjerësinë e plazhit dhe distancën nga vija e ujit dhe distanca midis çadrave do të duheshin kushte të tjera specifike.
Operatorët turistik kanë dyshime mbi ecurinë e sezonit për vetë faktin se kjo situatë pengon turistët e huaj që të vizitojnë Bregdetin e Sarandës, por sërish kanë nisur përgatitjet. Ata kërkojnë edhe bashkëpunim me pushtetin lokal dhe për 5 pika. Situata në turizmit nuk është se kemi që themi, sepse dihet se si është situata. Kuptoj që jemi një kolaps total. Nuk dini që bëhet, por përderisa janë të mbyllura të gjitha shërbimi, transportet, aeroportet të gjitha, jemi një situatë që as vetë nuk e dim. Kemi diskutuar, kemi rakorduar dhe kemi dalë në 5 pika kryesore të cilët duhet të udhëhiqet turizmi i Sarandës. Problemi i parë është problemi i hotelerive, të cilën ne duhet të shikojmë mundësinë e reduktimit të çmimeve, sipas kategorive që jemi. E dyta është një pikë e rëndësishme shumë që ne duhet të diskutojmë, është problemi i tatimeve, që duhet flasim për sezonin. Një pikë tjetër është me bashkinë që duhet të diskutojmë të gjithë problemin e plazheve. Duhet të diskutojmë pastërtinë që ka qenë të gjitha vitet ka qenë problem shumë i madh për Sarandën dhe janë disa pika të cilat ne duhet të diskutojmë konkretisht. Por teksa Stina e Verës po ofron, urojmë që me kalimin e situatës së pandemisë të rikthehemi normaliteti duke respektuar masat në mënyrë që edhe kostot në ekonomi të jenë më të pakta. Ndalemi tek informacionet nga bota ku gjatë 24 orëve të fundit autoritetet e mbrojtjes civile italiane raportojnë për qindra viktima të cilët kanë humbur jetën nga Covid-19, përkatësisht 236, ndërkaq që autoritetet kanë raportuar gjithashtu edhe 1375 raste të reja pozitiv me Covid-19. Instituti Kombëtar i Shëndetit në SBA ka filluar një studim për 2000 fëmijë për të parë shkallën e infektimit të tyre prej koronavirusit dhe për të përcaktuar shkakun pse ata preken më pak se grup moshat e tjera. Instituti Kombëtar i Shëndetit në Shtetet e Bashkuara ka filluar një studim klinik për të parë shkallën e infektimit prej koronavirusit te fëmijët dhe ka filluar gjithashtu regjistrimin e pjesëmarrësve në këtë studim. Me emrin Heros apo ndryshe epidemia njerëzore dhe reagimi ndaj SARS-CoV-2, studimi do të vlerësojë se sa përqind e fëmijëve të infektuar zhvillojnë simptoma të sëmundjes, si dhe shkallën e asimptomatikëve ndërta. I financuar tërësisht nga Shteti Amerikan, studimi gjithashtu do të hulumtojë shkallën e infektimit të fëmijët me probleme alergjie. Epidemiologu i shtëpisë së bardhë, Dr. Anthony Fauci, tha se një tipar interesant i kësaj pandemie është se shumë pak fëmijë janë sëmurë me Covid-19, krahasuar me të rriturit, edhe se studimi do të përcaktojë nëse arsyet që fëmijët preken më pak janë se ata shfaqen më rezistent apo sepse nuk zhvillojnë simptoma. Pjesë e studimit deri tani mendohet se do të jenë rreth 2000 fëmijë dhe familjet e tyre në 11 shtete. Studiuesit besojnë se të dhënat e mbledhura nga ky studim do të ndihmojnë në plotësimin e një boshllëku njohurish, si dhe do të ofrojnë më shumë informacion që do të shërbejë në mënyrë eventuale në ndërhyrjet në sistemin e shëndetit publik. Të gjitha informacionet që ndoqet në këtë edicion të shoqëruar edhe me video i gjeni më të zgjeruara tek adresa shqiptaria.com, në cilën gjeni edhe lajme të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Mos harroni edhe seksionin e veçantë Info Covid. Me njëherë pas pak vjen Report TV me Denis Mingën, bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.